Boki 13 u dënua me 9 dhe katice e neva me 7 vjetë burg. Pas një gjykimi 6 muaj e gjysë më rasi reketë u mbjullë. Gjukacija Vaska Nikolovska-Masevska tha që ajo e dinte se do të kishtë një detyr të vështirë, kur mësoj se pikërisht ajo do të gjikonte penalisht Boki 13 dhe ishë shefin e prokurorisë speciale publike. Lajmi se kjoj rast më është dënë mua, pikërisht mua e pranova me vështirësi të madhe, sepse parameje në bankën e të akuzuarve ishte kolegje e deridjeshme, një njeri që në vetë vetë ishte institucion, prokuror special, Thavaska Nikolovska Masevska Gjukatëse. Katicia Eneva nuk ishte në salën e gjyqvit për dëgjuar ak gjykimin personalisht, për arsye familjare dhe shëndetësore. Boki të rembëdhje nga në tjetër e konsideron vetën të dënuar politikisht. Јас овој ден ќе го прогласам као ден на политичката кампања во Македонија, донесов се политичка пресуда. Значи, пунос на пресудата можете да се прогласам... Арите да ќе пирани во оваа Македонија, барите да ќе зорани ви се заеви, не të shpalë e fushatës politike në Macironi. Ju keni miratuar një akë gjykim politik. Shikoni parate zhvatura në këtë Macironi, kërkonit e Zoran dhe Vice Zaev dhe jote Bojan Jovanovski u shpre Bojan Jovanovski i dënuar në reket. Prokurori e krimit të organizuar Vilma Ruskovska është të knajqur që Boki 13 dhe Katica Eneva janë dënuar. Ajo nuk është të knajqur me masën e dënimit me burk për Boki 13. Vendimin do të apeloj në gjikatën apelit, por pretendon se dinë gjepin e kujtë përfunduan parat. Unë mendoj se shumica e tyre përfunduan të Bojan Jovanovski dhe Katica Eneva. Kjo është bindja ime personale, deklaroj Vilma Ruskovska, prokurore. Avokatët e Jovanovski dhe e se gjikata miratoja të gjikime. Drakonjane pa përcaktuar prokuroria se ku përfundoj qante Luis Viton plot 1.5 milion euro. Paralemruan ankesa. Ne dinim që nga filimi i këti gjikimi se do të ishte një dënim ka që brutale dhe ky akt gjikim të pak të mbazot në dëshmi, deklaroj Sasho Dukovski, avokati Boki të rembëdhjet. Ne besojmë se me akt gjikime të tila nuk rivendosim besimin në gjysësor, theksoj Irena Fërçkovska, avokate e Katica Janevës. Jovanovski do t'i konfiskojnë robat, pikturat dhe mobiljet të shtrejnëta dhe janevës do t'i konfiskojnë 50.000 eurot, për të cilët prokuroria thotës janë nga reketi. Nëse nuk ka para në logarit bankara, atëherë do t'i merën sendet personalit të saj ose pasurit e patunqme. Ana Kamqeva, gruaj e orëci Kamqevit, e cilë e raportoj reketi nga boki 13 dhe janeva, personalisht e dëgjoja gjykimi në salën e gjyqit.